Horoskopi ditor, data 7 shkurt 2024, parashikimi yjeve. Shenja e parë, dashi. Kur gjërat në mënyrë të përsëritur nuk shkojnë ashtu sikur se ju dëshironi ose ndodhin gjëra të këqija, mund të jetë lehtë që të bini në një mentalitet viktime. Megjithatë, ju duhet jeni më shumë konstruktiv me veten. Demi. Përpishoni të siguroni që të merrni pak kohë cilësore për veten tuaj sot. Natyra është ajo që lulëzon nga mendimi intensiv, kreativiteti dhe seksualiteti, por dhe emocionet. Qëndroni të gatshëm pak kohë mjaftueshme për të dhënë hapësirë vetes suaj. Binjakët. Sot mund të jetë një ditë shumë e mirë që të kaloni pak kohë me kreativitetin tuaj. Ndërsa ju mund të pëlqeni sportet, ju gjithashtu keni aftësi të lidhura artistike dhe për ditën e sotme. Gafordia. Bëni disa plane për të shkurtuar marrëdhënien tuaj me disa persona të cilët nuk ju pëlqejnë, por dhe për të shkruar një letër dhe për ta dërguar si një lloj kartoline urimi për një person shumë të rëndësishëm për ju ditën e sotme. Luani, është një ditë shumë e mirë për ju, duke u vënë në punë me disa ide kreative. Nëse keni fëmijë, merrni parasysh përfshirjen e tyre në aktivitete sociale dhe shoqërore, mund t'u habisë që të dëgjoni disa objektiva të tyre. Virgjëresha. Vendosni pak muzikë për t'ja dalë mban sot, veçanërisht nëse ndiheni pak të vetmuar, muzika shpesh ka një efekt po aq të fortë sa dhe biseda. Peshorja, është një ditë shumë e mirë për të nxjerrë listën e blerjeve, edhe nëse e gjeni veten të tunduar duke shpenzuar kursimet tuaja për diçka luksoze, ktheuni dhe shikoni listën tuaj, mbajeni buxhetin të kontrolluar për një plan të parë, nuk është koha për harxime. Akrepi, gjasat janë të forta që të keni të zënë të gjithë ditën e sotme. Aspektet energjike mund të ndodhin dhe mund t'ju bëjnë vërtet të vraponi për të marrë një punë përsipër, por e rëndësishme është që duhet bëni gjëra të cilat duhen bërë, duhet mendoni edhe për gjëra konkrete. Shigjetari, pse të mos bëni një pushim relaksimi të merituar ditën e sotme? Thënë kjo nëse ka gjëra të cilat duhet të kujdeseni vërtet sot, ajo ka të bëjë me kohën e lirë dhe rekreacionin. Pa u mbërkohë vjoj me britsjapin. Ju mund të keni një vizitë të papritur ditën e sotme dhe ka të një gjarë që t'je dikush me të vërtet ka nevojë për mbështetje dhe suportin tuaj moral. Pavarësisht kësaj, ju duhet jeni të gatshëm për të parë dhe prioritetet tuaj e cila është puna. Ujori, sot mund të dëshironi të flisni për çdo plan që keni dhe të dëshironi të bëni me ata të cilët ju jetoni, por mund të ndodhë që dikush tjetër në shtëpi të ketë patur qëllime me të cilat ju nuk keni qenë në dieni. Peshqit, vendosni sa më shumë nga emocionet tuaja në punën tuaj. Tregojuni njerëzve se jeni të apasionuar, pasaj asaj që ju mund të bëni në lidhje me punën tuaj, por thjesht jo nga detyrimi ose për një rrog, por keni shumë pasione të cilat i keni prioritete dhe doni të realizoni. E rëndësishme është të keni besim në vete dhe do të realizoni çdo gjë.